draft e mirë dhe frytëshme për ekipën e balkonit. Okej, okay. nga nota një dhe në dhjetë, si vërësën mërkatën e balkonit të anërë, posi që i vërësimi tjilë, do të abojmë për gjithë se cilën skuader? Pos, me notë bësh nuk di se na mujmë, në basë temë na me thonë që është dhejtë që mirë, po fusha ka me tregu se, se që ka ka me dojnë në fundë. Do të thëtë, performantës e gjithë futbolisti matët në atë formë, që ajë kapacitetet e veta edhe krejt lojën e vete du të me shkri në kodrë e ekipit. E ekipit që si një të ansi me, me, me në rezultatin përfundimtar pozitiv, por gjithë mund të e ditë që këta futbolistë janë individualistë të mirë, kështu që i këshimi kësoj, kësoj pune me, <laughs> me, me nota. Oke, <laughs> oke. Okay, okay. Në luftë për titull, nda një këndështari si drita, gjatë kësoj a kalimtar, a është forcuar balkone, apo është dëpsuar? Po rivaliteti, rivalitetin në mes të në dyjave ka me egzistu që shka egzistu edhe në pjesën e parë. Drita është një ekipi cili uh, prej kosë kur është privatizu është shumë stabil financiarisht edhe ekip të cilët nuk i mungën asë gjopë për një punë optimale. Uh, ekipi cili zdo vjetë ka ljujtë në, në gara evropiane edhe si vjetë unë e menoj që ata nuk kanë me uknaqme me të medaljen e Evropë, por kanë me umundu me zdo kusht me, me fitu titullin të cilin, unë edhe ma herët kom thonë këto ekipe të cilat atë investojnë shumë, e kanë imperativ. Pa. Por, uh, si do të rjedhin gjana, do të shumë. Më starojmë që uh, drita e pat një, e pat një, uh, pjesë të fundit kampionatit, mjaft stabile, uh -huh. mjaft mirë, edhe me, me rezultate dhe me loj, edhe kjo ka qenë e pjesa që mu më ka gëzu ma së tepërmi, për arsye se uh, me ndrimet e shpeshtat të cilat u të bënën të trenartë në pjesën e parë, edhe me, me ordin e trenerit nga Greqia, pak sa u ljevezën disa gjana mre në diso, diso ekipit, edhe rezultatet mungun. Tash me, me Zekirja Ramadani dhe me, me ekipin i cili faktikisht është i kompletum, mendoj që janë jan një për i kandidatve kryesor për titull. Ok, po e mbyllim këtu, ndoshta diskutimin për skuadrën e Balkanit, edhe pse kishim shumë shprez dhe unë vazhdimisht po mundohem të komunikaj me dita prej stafi drejtuës të skuadrës kampione, edhe pse Balkani gjithmonë ka qenë e hapër për misionin tonë, duke që diçka pas ka nërshuar, pasi që e, nuk po përgjigjë askush nga drejtuësit e, e skuadrës kampione, edhe kjo me dëvërtet është për